Një lidhje të drejtë për drejtë Skype me avokatin e njohur Spartak Ngjela. Zotin Ngjela, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që pranuat ftesën. Zotin Ngjela, cili është komenti juaj për lirimin nga qelia të zotit Sajmir Tahiri, ndërkohë që zoti Berisha është shprehur se është liruar me urdhër të Edi Ramës? Nuk merre mua me nonsense tani, që thua me urdhër të Edi Ramës do më japësh provën. Dakor, jemi deri këtu. Unë flasun në bashkullë. Mi e provën të analizoj. Kjo këtë një herë është kotë që ma pjotë mua se unë janë profesionist e para. E dyta a ishtë liruar me një vendim gjykate. Në qofë se ka korupcion gjykata, të vend të ma gjenë në të ma sjellin këtu. Unë zdi qatë tëmë. Sepse janë 4 pika të ligjit, po? Procedurel shqiptarë, të cilët e lirojnë një të burgosu që ka, nuk ka mundësit në baj familjen, por nuk e lirojnë, burgun e bërë në shpi. Kjo është historia. Por në qovë se ka prova për korupcion, si që të folët ju që ka thonë dhe ambasadori amerikane, dhe nësit dhe provën. Unë nuk mund të flasë kundër një gjykate, se jam avokat. Nuk mund të flasë kundër një gjykate ose vendimit gjykatës në lasë nuk më ka dalë prova. Sa në dalin prova, pa tjetër që më bati këndrimin tim. Zotin Ngjela, është arrestuar me urdhër të SPAK ditën e djeshme sekretarja e përgjithshme e Ministrisë së Shëndetësisë. Duket sikur drejtësia apo lëviz? Po. SPAK-u është në pozicion, ishte në pozicion të ngrirë deri tani. Si që kësha parë unë. Dhe ka fillu, ndoshta ka filluar të lëvizi, goditja ishte nivelit lartë, sekretare shteti. Dhe ne dim një gjë që nga eksperiencët e tani që dim që sekretarët e shtetit në Shqipëri kanë bërë shumë abuzime. Nuk flasë për këtë personalisht, sepse kjo është në gjykime dhe do të shikojmë vendimin e SPAK-ut. Por flasë në këto 30 vjetë, sekretarët e shtetit për ministrira kanë vënë firma për korupcion. Ju keni parë, shumica janë lëvizur, kanë ikur. Nuk janë kotë. Me gjitha të shikojmë se si do operoj SPAK-u me çështje konkrete. Kjo është një çështje konkrete. Të shikojmë si do avancoj. Mendoni se do tjetë një verë nxehtë kjo e drejtësisë? Nuk ishte nivel i lartë. Nuk ishte nivel i lartë i korupcionit. Nivel i lartë janë ministra e tutje. Po me gjitha të, fakti që ka goditur një sekretar e shteti, partijet cilës është në pushtet, pra ka goditur qeverin që është në pushtet, është shenjë pozitive. Në bëllën që s'ka frikë. Kjo rëzon dhe atët Saliut, kjo thot, i ka urdhruar Rama. Ja, vajke, ka goditur sekretarin e shtetit. Me gjitha të, duhet të shojmë deri ku të shkoj goditja kundër korupcionin në Shqipëri. Në base, SPAK-u ka filluar, ka zhgënjur shumë palë në këtë drejtim. Të shojmë. E qartë. Zoti Ngjela, ndalim pak të zhvillimet politike, sidomos në opozit. Si e shikoni rikthimin e Lulzim Bashës? Ka nisur një tur në për Shqipëri dhe të martën blidhet grupi parlamentar dhe kryesia që do të vendosi ndoshta për zgjedhjet brenda Partisë Demokratike. A duhet që Partia Demokratike të hapi dyert edhe për grupimin e Berishës në gjykimin tuaj? Ja, ky ka ikur me doreqe. Nuk ka paragon, nuk ka barazi. Pse s'ka barazi? Ky është të requr vetë, ka dhënë të reqen, a të një kërkon të futët, o së më të ndaloj njeri unë, është i lirë në politikë. Kurse Saliu është përjashtuar nga grupi parlamentarë, se është në ngratë në Amerikë. Ka gjështë të reqenë. Ska nuk kanë barazi me njëri tjetëri në argument. Qofse e heqin në ngratën dhe këtë mund të vazhdoj lojën e ti në partijën e ti. Ma i drogën nuk i gjemë, po deri tani e ka të vështirë. Jo e ka të vështirë, nuk e lejon ligji.
A mund kemi një bashkim të Partisë Demokratike në rast të një rikthimit të bashës, si e gjykoni, zotë Ingjela? Nuk di çfarë të them. Nuk e di çfarë të them, por Basha e ka përjashtuar Sanion nga grupi parlamentar. Unë nuk mund të dal të them prallë. Basha e ka përjashtuar Sanion nga grupi parlamentar, ju e dini. Dhe Sanion mori faltoren. Dhe Basha i tha që është në ngrata në Amerikë. Kjo gjithë historia. Në qofse nuk do ishte në ngrata në Amerikë, do ishte ndryshe historitë politike në lidhje me Saliun edhe me Partinë Demokratike. Ajo ishte në ngrata. Duke që në ngrata në Amerikë dhe të marrësh ti Partinë Demokratike, i bën dëm të djathtës. Pse? Nuk vjen dot në pushtet, duke që në ngrata. Nuk diskutohet. Paktën ky është mendimi im. Vajdoni, që kishtë? E qartë, dhe një pyetje fundit, zotë Ingjela. E shikoni se Partia Demokratike, duke u nisur dhe nga fakti që do të hyjë në zgjedhje të brendshme, mund të arrijë të bëjë një opozitë ndryshe për të konkuruar në 2025-ën si një forcë fituese? Po që kryesorja një herë është që do bashkohen apo nuk do bashkohen, nuk fritet kështu. Pyetja nuk ka sens logjik. Pyetja do ishte me Bashën do bashkohen, në qofë se vjen Basha këtej, që unë janë shpegove, që Basha e kanë cjerë, Sali unë jashtë Partisë Demokratike, jashtë grupit parlamentar. Pyetja do ishte kështu, a do bashkohet, nuk dy qëtë tëmë. Por, Partia Demokratike, një i kra që ka Sali unë e ka vështirë, bashkohet me kraun tjetër. E qatë. Sepse atë tjetëri, a i tjetëri pretendon që është në lidhe me Washingtonin. Të pak në këshu ka thënë Ali Bej. Apo ja? Po. Regove? Mirë, zotin Gjela, unë ju falenderoj për kohën, ishte të nejtësi. Falemderit. Ishi me avokatin Spartak Gjela, do të ndalemi tani në të tjera zhvillime gjatë edicionin informativ.